ci dai tu bune vardi la banga te ripe pasuri mi. Unë vendosur për të dhënë buzësi sa të që nuk e dhanë për i dhjimë. Dashuria për Koçën është shumë më fortë për çdo motiv tjetër. Mirëmbrëma, takohemi përsëri në emisionin Zgjedhjet 2017 në televizionin Korça. Sonte në studio është profesore doktore Valentina Duka, e cila kryeson listën e Partisë Demokratike për qarkun e Korçës. Mirëmbrëma, profesore. Mirëmbrëma, faleminderit që më ftuat. Si ndihesh në Korçë? Ndihem si në qytetin tim. Unë në Korçë jam lindur, jam rritur, vazhdoj, kam rritur çunin në Korçë dhe nëna ime dhe vllai im vazhdojnë të jetojnë në Korçë. Kështu që jam në shpinë time, unë jam korçare dhe jam shumë krenare që jam korçare. Je po kaq krenare dhe që jeni në krye të listës së Partisë Demokratike për qarkun e Korçës? Sigurisht që jam krenare, sepse është një besim i madh që më dha kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha. Dhe i kam thënë korçarëve, i kam thënë mbështetësve të Partisë Demokratike që me për ulje do t'ja kërkoj votën mësuesve të mi, nënave korçare, studentëve, i studentëve të mi, por me shumë dinjitet do t'i përfaqësoj ata në parlamentin shqiptar. Në çfarë moshe jeni larguar përfundimisht nga Korça, profesore? Tani përfundimisht jam që fillova të jetoj në Tiranë, jam larguar pasi u mbarova shkollën e lartë. Sepse shkollën fillore kam mbaruar këtu, ku jam lindur, bilese kam bërë filloren ke gjimnazi Themistokli Gërmenji, sepse në kohën kur rritesha në Korçë, gjimnazi nuk ishte vetëm, Themistokli Gërmenji nuk ishte shkollë vetëm e mesme, por ishte një shkollë që kishte që nga klasë e parë fillore deri në të mesmen, deri në fund të shkollës mesme. Kur u mbarova filloren, shkolla Themistokli Gërmenji u vendos që të ishte vetëm gjimnaz, dhe 8 vjeçaren, me qënë se unë jam rritur dhe jam lindur shumë afër nga Radio Korça, ke pallati Mapos. Ne gjithë rininë e pallatit të Mapos ne e sollën ke shkolla Azdreni. Kështu që unë kam qenë shumë afër Radio Korçës në 3 vjeçare, se kam qenë në shkollën Azdreni që është pothuajse pas Radio Korçës. Shkollën e mesme? Shkollën e mesme kam bërë Keraqi Qirindxhiu. Është një gjimnaz që më bën shumë krenare, një gjimnaz që ndjem dhe krenare kur gjimnazistët e Keraqi Qirindxhiut vinë në fakultetin ku unë jap mësim dhe që e drejtoj, janë gjimnazistët të shkëlqyer. Është krenaria e Korçës bashkë me Themistokli Gërmenjin dhe krenaria e Shqipërisë. Janë dy nga gjimnazet shumë të mira të Shqipërisë, për cilën realisht unë ndjem krenare. Atëherë studimet e larta që mbaruan në Tiranë? Po tani në fakt kam mbaruar gjimnazin me të gjitha dhjeta. Kam qenë edhe në Radio Korçën vitani pas shumë vite, sepse kur kam qenë gjimnaziste, kam qenë pjesë e shumë aktiviteteve që bënte gjimnazi dhe që organizonte Radio Korça, sidomos konkurset. Dhe konkurset e historisë, konkurset e... Mos përkuj që keni drejtuar në një emision në radio kështu për konkurset, apo ju kam qenë pjesë e konkurset? Kam qenë pjesë e konkurseve. Përfaqësoja po thuaj se në çdo ekip, në histori, në matematikë, në fizikë, isha pjestare e Keraqi Qirindxhiut në të gjitha konkurset që bëshin këtu, bles edhe në TVSH-n e Tiranës. Në emisione kështu zbavitse kam qenë, dhe më vjen shumë mirë që rikthehem në Radio Korçën tani si politikane. Profesore, trudhe më fal. Unë kërkoj ndjes dhe adin pse. Sepse dhe unë rikthehem pas gati 20 vitesh në studion e Radio Korçës, unë jam rritur këtu, jam shputur për 20 vitesh dhe e kam pranuar me shumë dëshirë ftesën e drejtorit aktual të radios, zotit Muharrem Meko, për të rikthyer, por me emocionet forta. Për atë sepse kthimet që kanë gjithmonë të vështira dhe të ngarkuara me emocione. Kërkoj ndjes, sepse unë... Shumë që dhe mua mos më ngarkoj emocionet, se dhe unë kthehem pas 30 vjetësh, po bashkë me ju. Atëherë, vim të kërë pra të kë shkolla ju e lartë. Keni mbaruar në Tiranë për? Kam mbaruar Fakultetin Histori Filologjisë. Në fakt, tonin, kur unë mbarova gjimnazin, pretendoja një nga degët më të mira që ishin trendi kohës. Desha o rrymat e dopta, që ishte trendi kohës, ose mercologjin, ose në vënd të këtyre,
mund të parapëlqeja matematikën dhe fizikën, se kam qenë shumë e mirë dhe në matematikë dhe fizikë. Mm. Po kurse si nuk kisha menduar atere që ndojisha studente e historisë. Por atere vendoste Këshilli Qarkut, vendoste vetë partia, komiteti ekzekutiv i qytetit, dhe mua më quan në të studioja për histori. Sigurisht që ka qenë një moment i vështirë, po mendoj nga do njerë zgjedhjet e vështira janë shumë të bukura për jetën, sepse unë vajta në kedega historisë, mësova si në gjimnaz, e kam mbaruar fakultetin me të gjitha dhjeta, dhe në kohën kur unë e kam mbaruar, atëherë ishte një vendim i qeverisë së Tiranës që studentët e shkëlqyer, që përbënin 5% të studentëve që mbaronin atë vit fakultetet, mbaheshin direkt o pedagog në universitet ose në institucionet akademike. Dhe ishte gëzimi i madh i familjes sime, unë jam rritur në një familje shumë të thjeshtë, kur me njerë pasi mbarova fakultetin, vjen vendimi i Akademisë së Shkencave që unë isha emëruar direkt punojse shkencore pranë Institutit Historisë në departamentin që bënte studime për historinë e Shqipërisë midis dy luftrave botërore, 1912-1939, me një nga drejtorët shumë të mirë të asaj kohe të Institutit Historisë, që ka qenë profesor Stefan Aqpollo, për cilin kam një respekt shumë të madh dhe një omazh për profesor Alex Budën, që ka qenë profesori im, që më ka ndjekur mua dhe bashkëshortin tim në të gjitha hapat e para të atestimit tim akademik. Profesor, për të plotësuar më tej, pra kush është Valentina Duka? Valentina Duka tani, pasi filloi punë në Institutin e Historisë, punova rreth 7 vjet, kur isha në prag të mbrojtjes së doktoratës, filloi lëvizja për demokratizimin e Shqipërisë. Kemi qenë pak historian që u angazhuam në lëvizjen për rrëzimin e komunizmit, sepse kolegët tanë mendonin ndoshta dhe lidhjet e punës së tyre ishin më të forta me sistemin që lamë se sa me sistemin që prisli. Unë jam rritur në një familje e lidhur ngushtë me Amerikën, sepse rrjet nga një fshat nga qytesa, ku po thuaj se qytezarët e rrahën shumë Amerikën, dhe isha shumë e vogël kur gjyshi ime erdhi nga Amerika në Korçë, dhe kur unë mësoja çdo gjë që mi jepnin të mësoja në shkollë, gjyshi në mënyrë shumë të fshehtë më thoshte që këto që mëson nuk janë reale, këto që mëson për Amerikën nuk janë reale. Dhe unë që shumë e vogël jam rritur e dyzuar nëse sistemi që jetoja ishte real apo ishte gënjeshtër. Dhe po thuaj se nga viti 88-89 kam pasur edhe një shoqe të ngushtë, po që ishte nga Korça, po e mbajtur me 5% në institut, të dyja pro-amerikane, dhe filluam që ta kritikonim në fshehtësi sistemin, dhe kishim një kod që asnjë nuk e merrte vesh, ishte një kod midis meje dhe asaj shoqe sime tani jeton në Amerikë, quhet Kozeta, dhe mezi pritëm vitin 90, të dyja, bashkëshorti im dhe disa historian, kemi qenë aktivistë shumë të fuqishëm të lëvizjes për demokratizimin e Shqipërisë. Në Tiranë, po kam qenë dhe në Korçë në aktivitetet dhe në mitingjet e para, sepse me qenë se po mbroja doktoratën, çunin e kisha shumë të vogël, nuk ishte kush më mbante në Tiranë dhe çunin e kam rritur në Korçë. Ma ka rritur mamaja dhe babi, që një omazh për prindrit e mi, dhe vija për të parë djalin dhe ishte fat i madh që në atë kohë kishte lëvizje të mëdha në qytetin e Korçës dhe isha pjesëtare e çdo mitingu që organizonte Partia Demokratike në formime sipër në qytetin e Korçës. Atëherë tek Partia Demokratike, në çfarë viti e keni parë veten në mënyrë aktive ose më saktë pjesë e kësaj forcë të re politike? Që kur u krijua? I kam ndjekur demonstratat e studentëve në qytetin e studentit. I kam ndjekur elitën e re politike të Partisë Demokratike në çdo konferencë shtypi dhe që organizonte në disa sala të bibliotekës kombëtare, të Pallatit Kulturës, ne studionim bibliotekën kombëtare, linim studimet atje dhe ndiqnim konferencat e shtypit prej të parë, se zdinim dhe skuptonim se ç'ishin konferencat e shtypit. Dhe më kujtohet që në ato konferenca shtype be një debat shumë i madh, ku ne ishim me protagonist. Pyesnim, disa ishin dhe më të egër, i kërkonim elitës politike, të asaj kohe të Partisë Demokratike, që t'ishte më angazhuar, që t'ishte më kritizere ndaj Ramiz Alis. Kam qenë po në oborë kur shërzuar busti e Verogjës, sepse studioja. Punoj në Institutin e Historisë, po atere jeton në bibliotekë kombëtare dhe kam qenë protagoniste, sepse në sheshin Skënderbej ishte qendra e lëvizjes demokratike. Dhe fakti që isha kaq angazhuar në lëvizjen demokratike, Qeveria Demokratike më kërkoj që të lija Institutin e Historisë, atër e mrojshin drejtusit e universitetave, më kërkoj që të ikja nga Institutin e Historisë dhe të shkoja në fakultet, ishte një gaventimet që mora po aq vështirë në 93-shin, të drejtoja Departamentin e Historisë, sepse historiografia shqiptare kështë shumë përshkashet që dijen, shumë e politizuar, shumë e ideologizuar,
Dhe qeveria me eksi mendonte që un isha person i duar, isha shumë e re, 33 vjeç, i ka nga Institut Historisë. Për të punuar për ndryshimet, sidomos në formën e përmbajtjes, ndryshimet kurrikulare, ndryshimet e përmbajtjes, dhe realisht kam një kontribut bashkë me kolegët atje, kolegët e rinj, kolegët e brezit tim për reformimin e historiografisë shqiptare, për të cilën kam qenë shumë prezente edhe në media. A keni qenë në përfshirë në forumet e gruas Partisë Demokratike? E nëse po, në çfarë vitit? Kam qenë në përfshirë që në fillimet e saj, kam qenë përfshirë në të gjitha aktivitetet edhe të Partisë Demokratike, por bashkë me zonjën Flutura Hasko, i kam rënë nga viti 1993 dhe në 96, nëse më kujtojt, sepse në 93-shin isha shefi departamenti, pasta u bëra dekane Fakultetit Historisë dhe Filologjisë e mbaruar, dhe pasaj dhe zvëndës rektore e Universitetit Tiranës. Dhe isha një nga zvëndës rektore të shumë të reja, 36 vjeç, që kushtoja jashtë ishte çudi dhe për kolegët, për kolegët e mi, por bëra shumë jashtë mase për reformimin e Universitetit të Tiranës dhe për emancipimin e gruas. I kam rënë bashkë me Flutura Askën dhe bashkë me kolege të Partisë Demokratike Shqipërisë që nga Saranda deri në Veri për të krijuar strukturat e gruas demokratike. Dhe atëre më kujtohet lëvizje e gruas demokratike ishte shumë e fuqishme dhe ne krijuam organizatat pothuajse në të gjithë qytetet e Shqipërisë. Jam shkëputur, nuk u mora më me politikë. Në vitin 97, në gusht të 97-s jam larguar për një vit për një specializim të gjatë në Shtetet Bashkuara të Amerikës me një bursë shumë prestigjioze, bursa e Fulbrightit, një kualifikim postdoktoral në Universitetin e Washingtonit në Seattle, është pjesa perëndimore e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jam kthyer në 98-ën, kam qenë disa muaj jo shumë aktive në politikë, por e mësuar të merresha me politikë, kam mbështetur Partinë e Gencpollës atëherë, edhe për një nostalgji që kam pasur realisht për profesor Stefan Aqpollon. Isha gjithmonë djathtas, ishte një parti e djathtë dhe unë ju bashkëngjita edhe për këtë arsye. Në vitin 2001, në mos gabojmë, ju keni qenë kandidate e kësaj force politike për qytetin e Korçës. Kam qenë kandidate, kam lobuar dhe atje shumë thjesht. E moram në mënyrë shumë sportive, sepse sa po ishte krijuar si forcë politike, strukturat i kishim shumë të vogla, pa ta mbështetje, më kujtohet që megjithëse ishte një forcë e re, unë kam marrë tere mbi 1200 vota, ne s'kishim as komisioner, dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur. Po një eksperiencë pastaj që u ktheva në fakultet dhe e mendova politikën pak të lodhshme, isha në një moshë të mesme që mendoja që jeta akademike, edukimi djalit, duhet të lidhesha më shumë me edukimin e tij dhe me familjen, sesa politika të shkëput pak nga familja. Dhe vendosa të kushtohesha më shumë çështjeve akademike. Do të thënë për këtë arsye u largut nga jeta politike? Realisht u largova sepse atëre vendosa kandidaturën përsëri për shefe departamenti, po kësaj radhe jo për shefe departamenti e mëruar, po e zgjedhur. Kolegët më besuan, më zgjodhën si shefe departamenti dhe mendova që integriteti im profesional do të ishte më mirë nëse do të mos isha më politikisht aktivizuar. Dhe tani si shefe e zgjedhur. Kam qenë 8 vjet prapë shefe e departamentit sepse kam punuar shumë mirë. Toni, nuk kam energji negative, i mbështes kolegët, ata më mbështesin dhe sa herë kam kandiduar në fakultet, kam siguruar mbështetjen e kolegëve. Pastaja isha gati të kandidoja për dekane, kësaj radhe dekane zgjedhur, më mbushën mendje të kandidoja për rektore. Unë i kam shumë qef sfidat dhe pranova sfidën. Ishte kandidatura e parë e një femre që kërkonte të ishte rektore e Universitetit Tiranës. Përballë kisha kolegun tim, shumë të respektuar tani, kam mik, Dhori Kulen, dekanin aktual të fakultetit të histori, më falë, fakultetit ekonomik, bëm një fushat elitare të civilizuar, unë umba, sepse a i mori shumë vota në fakultetin e mjekësisë, që është që fakultet shumë i madhë, po përsëri u ktheva në fakultet, përsëri si zëvendës dekane fakultetit 8 vjetë, dhe para një viti, fillova fushatën për të qenë kandidate e si dekan e Fakultetit Histori Filologjis, fitova dhe në fakt jam tani një dekan e zgjedhur e Fakultetit Histori Filologjis. Zonja Duka, duke qenë kaq shumë i plotësuar, si pak të tjerë, pse vendoset për t'u rikthy edhe njërë tjetër politikës? Ka qenë një telefonat e Zotit Basha, ka qenë dëshira juaj, e të tjerëve, apo në qëfar rrethana është jeni ndodhur?
Në fakt, unë kam thënë kudo, ishte një ditë shumë e bukur në fakultet, ne kishim një aktivitet, vërtet që unë kisha javë që po përgatite, që po përgatitesha, unë dhe kolegët e mi, e tituluar Open Day, në mënyrë që të ftonin gjimnazistën dhe fakultet, se ligja arsimit lartë tani na ka vënë një konkurencë përballë edhe universiteteve private. Kishim kohë që përgatitëm një udhër rrëfyes shumë interesant dhe shumë të bukur për të fakultetit, për të parë, e printuam, bëmë disa lëlapsa me emri Fakulteti Histori Filologjisë dhe ftuam rreth 1000 gjimnazist në oborrin e fakultetit, oborr që ishte zbukuruar me shumë lule, ne organizuam para një disa muaj ditën e luleve, e kemi bërë fakultetin shumë të bukur me lule, se unë i dua lulet, kolekti duan lulet, dhe një oborr aq të zbukuruar, ne ftuam gjimnazistët, ftuam mësuesët, dhe bëm një aktivitet realisht që mua më la shumë mbresa. Sa po hyra në zyrë, me ato mbresa të mëdhat eventi, po vinin kolegët në zyrën time duke na përgëzonim njëri tjetrin që eventi kaloi shumë mirë, dhe në mes të kësaj ngjarje, më bie telefoni, realisht ishte një numër që unë nuk e kisha të servuar, dhe më thotë, jam Lulzim, Valentina Tuka, po, jam Lulzim Basha, uaj, thash, ka që isha larkë politikës, me thëmë drejtë kësha parë dhe që po pregatiteshin, e dëgjoj që po pregatiteshin listat e Partisë Demokratike, po kisha orë dhe ditë të tëra që pregatitesha për Open Day-in. Dhe isha shumë e fokusuar ke udhërrëfyesi, ke organizimi eventit, dhe i thash, Luli, sepse tërkoni kam thirrur Luli, se kur kam qenë zëvendës rektore, në 95-ën, ne do nënshkruanim një marrëveshje me Universitetin e Utrechtit. Universiteti ku ai studionte. Ka qenë student i shkëlqyer dhe rektorati i universitetit kishte vendosur që ai të ishte përkthyesi i delegacionit të Universitetit të Tiranës, të cilin unë drejtoja. Dhe kam dëgjuar fjalë jashtëmase të mira për Lulzim Bashën student. Absolutisht shumë të mira. Dhe kur e kam parë Lulzim Bashën pasaj ke kopi, më erdhi shumë mirë që ta studentë shqiptar që studiojnë jashtë shtetit dhe që mbarojnë me rezultate të shkëlqyera futen politikën shqiptare. Dhe më thotë që Vali do ribashkohemi, si dikur në 95-ën, të ftoj të bësh pjesë e politikës, të jesh pjesë e ekipit tim. Unë përsëri mendova që i tha, Luli, mos ke nevojë që ndonjë student, që unë tha, të ftoj direkt ty të jesh pjesë e politikës. Në fakt, u shokova, sekretarja ime ishte në zy, nuk dëgjoj, po pa që unë diçka pata, i thash të lutem, unë duhet të pyes familjen, bërtita jo, disa erë, po mbylla telefonin, marë telefon bashkëshortin, i cili ishte duke punuar në bibliotek, dhe më tha, Vali, më telefono pak më vonë sa të mbaroj punë. Të lutem dil nga zyra, i thase, ka që ndiberen me politikës duket? Jo, a i nuk din të gjë, me ndonë se unë desha të ndaja gëzime të Open Date, sepse da i ishte qështje, sepse Open Date ishte bërë qështje familjare, qështje djalit, dhe i thash, këshu, më telefonoj dhe, edhe i më tha, jo, Vali, tje kësha marrë me shumë dashuri drejtimin e fakultetit, po më tha, duhet të pyesë është djalin, Albanin. Albani ka studiuar po në Utrecht, 5 vite, po jo juridik, po financë, dhe tani është student doktoral në Frankfurt. E mora i s'ma api telefonin, i shkrojta i mesaj, dhe i bërtiti, Vali, jo, vazhdo të drejtosh fakultetin, pastaj thash, duhet vendosësh ti. Më shkruaj një mesazh, mesazhin tënd do t'ja dërgoj Lulzim Bashës dhe unë do të marr vendimin që do të marrësh ti. Por nuk dija ku isha, në kë listë isha në Tiranë, isha në Korçë. Dhe bëj telefon. Pastaj shkruat në zyrë apo jo, telefonova. E telefonova dhe i thash, "Ku jam?" Më tha, "Do drejtosh ekipin e Korçës." Kjo sigurisht më turbulloi akoma më shumë, më ktheu emocionet e qytetit tim të lindjes dhe në subkonsciencë vetë mora vendimin. Do të them po. Po me qënë se djali ti kisha thënë që du të amarë është ti vendimin, më porositit mos e ndaja me asë këndë. Atere, djali më mërë me telefon dhe më thotë, o Vali, se kur do të flasë në mënyrë konfidenciale, nuk më thotë mami, po më thotë Vali, o Vali, ty të pëlqenë sfidat. Asë e pranon dhe këtë, asë e merë zvendosë që dhe ti të angazhojsh në një sfidë të re, po i thashë se unë e kam marrë këtë vendim. Edhe, marrë Luli me telefon, i thash, po, jam dakord, por që kur i thash po, dhe deri sa dollën listat, thonin, kam qënë një gjëndje... Ju nuk dinit akoma se në qëfar vendit, apo a i tha që ju dhe kërësoni? Jo, më tha do drejtosh ekipin e Korçës, nuk dija as pak se cilë do t'ishin deputetet e tjerë të Korçës, më tha mos e ndaj, e ndava vetë me djalin dhe burin tim, dhe me thënë drejtën, kam pritu dhe në orë një, nuk e dinte as mamaj ime, as vlaj, as kë... Dhe, mendoja, thosha, edhe në mëndjen time që edhe sikur
edhe për arsye të brendshme të Partisë Demokratike, mund të ketë marrë ndonjë vendim për të ke ndryshuar listën. Përsëri isha dyzuar, thosha, edhe njëherë inshallah ka ndryshuar listën, por kur pash emrin tim, shumë njerëz nuk e besonin nëse isha unë, sepse unë ikën nga fakulteti me Open Day që dancemen. Pastaj në mëngjes telefonat e parë vjen nga vllai im, më thotë, "Moj, ti je Valentina Duka, që të të fitosh ekipi e Korçës." Dhe pasaj mesajet të tëra urime, më kam pritur shumë mirë bashkëmoshatarët e mi, i studentët e mi, të cilët më rritën optimizmin për të ardhur në Korçë. Po them një gjë tani. Them tani, që kam edhur një hap jashtëmasse të mirë në vendimin që kam bërë. Sepse, në qofë se nuk do të kisha marrë këtë vendim, nuk do të njifja një dimension kaq të rëndësishëm të qytetit tim. Duke fushatuar, duke vrapuar më këmb nga lagja 1 deri ke lagja 18 në skutat e qytetit, kam mësuar ca dimensione që si qytetare thjesht, si një vizitore thjesht nuk do të kisha mësuar kurrë. Fat po për Bashën, sepse do ishe në Korçë dhe në kryet e listës. Fash po sepse më ftoi të isha pjesë e ekipit të tij. I besoj Bashës, siç i kam besuar dhe siç e kam njohur atë në 95 një student të shkëlqyer. Besoj sepse e njoh si një udhëheqës vizionar dhe se mendoj se një kryeminist, si mendoj se Basha, kryeministri i Shqipërisë, pas zgjedhjeve të 25 qershorit, do të jetë një kryeministër që ta drejtoj me shumë aftësi, në mënyrë dinjitoze Shqipërinë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Zonja Duka, Niko Pereshi është shprehur pak për ju. Me qenë se ne ishim të kjo pjesë e parë e emisionit dhe tek portreti juaj, i lutëm regjis, kalojmë tek inserti i parë për të rikthyer përsëri në studio në bisedë me Valentina Dukën. Në jetën time jo shumë të gjatë politike nuk jam marrë asnjëherë me kundërshtarin, sepse nuk i kam shpallur garë ndonjë personaliteti në vetë vetën, ndonjë individi, por i kam shpallur garë problemeve. Problemeve, alëve, edhe sfidave që qyteti ka. Ma dje e kundër të ashtë e vërtet, unë kam rrua një respekt në largësi për drejtuesin e listës të Partisë Demokratike. Nuk e njohë, por e njohë për mes aktivitetit, kështu që nuk kam absolutisht asnjë koment. Zonja Duka, kështu është prajo Peleshi për ju? Unë mendoj që fushata në Korçë është shumë civile. Peleshi drejton në ekipin e Partisë Socialiste. Partia Socialiste, si Partia Demokratike dhe partitë tjera, janë asete kombëtare. Kështu që dhe unë Peleshi në mënyrë personale nuk e njofë. Mund të kem takuar ndonjë aktivitet kulturor, ku a i ka qenë si zvëndës kryeministër, por unë njofë problematikat e qytetit të Korçës, kam atakuar çdo gjë që unë mendoj se nuk shkon mirë, që të kem mundësi t'i elaboroj, fushatoj me programin e Partisë Demokratike në dorë për Shqipërinë dhe për Korçën, dhe sigurisht që atakoj drejtuesit lokal, drejtuesit e qeverisë kombëtare që kanë mbuluar Korçën, pra ato gjëra që unë mendoj nuk janë bërë si duhet në qytetin e Korçës. Atëherë pra, vim të Korça, sot në syrin e kandidatës e Partisë Demokratike. Cila është? Po, Tonin, ashtu si kundër të thash edhe në fillim, që po mos të bëja fushatë politike në qytetin e Korçës, nuk do kisha njohur disa nga dimensionet më të rëndësishme të këtij qyteti. Në çdo rrit. E para njëherë mendoj që programi ekonomik i rilindjes ka dështuar në përgjithësi në Shqipëri, ka dështuar në Korçë. Sipas të dhënave ekonomike që kam lexuar dje në revistat ekonomike europiane, por të botuar edhe në gazetat shqiptare. Shqipëria është e renditur e fundit nga të ardhurat e saj, biles tani jemi dhe poshtë të Bosnjës e Hercegovinës, fuqia blerëse shumë e ullët, ekonomikisht gjithë vëndi, unë mendoj është i varfër dhe Korçan veçanti do të ke mundësi, pa punësia është shumë e lartë, paga minimale, vlera absolute është me ullëtë nga gjithë vëndet e Balkanit. Dhe jemi vëndi më pak i zhvilluar në Balkan dhe në Balkanin përëndimor që aspirojmë integrimin në bashkimin Europian. Dhe po them që këto i kam gjetur jo në lagjet periferike ose në fshatrat periferik të Shqipëris. Po këto i kam gjetur
në mes të qytetit të Korçës, sepse fatmirësisht ka vendosur të bëjë një fushat jo me makina, jo me bodyguard, po një fushat krejtësisht të thjeshtë. Sepse unë jam një akademike që në përgjithësi shkoj më këmbë në punë, këthe më këmbë në punë, në shtëpi, dhe ecë shumë, kam shumë qef të ecë. Kështu që i kam bërën realisht që ditën e parë që kam ardhur, lagjen e parë kam vizituar lagjen 2, sepse atje dhe janë vendosur të qytetit, që është nga lagjet tharbe qytetit, si që është lagja 1, 2, nga lagjet që kanë ndikuar në civilizimin e Korçës dhe të gjithë Shqipërisë, pastaj lagjen 2 dhe 3, pastaj kam marrë me radhë lagjen 9, 10, 18, 15, 14, lagja 4 kam qenë dje, kam qenë në disa zona periferike të qytetit, dhe po them që varfëria është ulur këmbëkryq nga lagja 1 dhe deri dhe në lagjet periferike të qytetit. E ndjej varfërinë në shtëpit e korçarve kurrysh, sepse më thonë që kanë shumë para, pak para në xhepat e tyre sot në krahasim me djem. Kam ndjerë keqardhje ke nënat që më thonë që djemët e tyre vazhdojnë të jetojnë me pensionet e tyre shumë të ulta. Ka shumë familje në Korçë që jetojnë me mbështetje sociale e cila shumë e vogël, 20-30.000 lekë të vjetra. Ka një papunësi të madhe, një dëshirë të madhe të rinjve për të lënë Korçën dhe për t'ikur diku gjetkë si dikur nga Lëndina e Lodhëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Korça zë vendin e parë për aplikime për të lënë qytetin dhe sidomos për të plotësuar llotarinë amerikane. Tonin ka myrë në të gjitha dyqanet e vogla të qytetit. Dhe më ka bitur jo vetëm lagjet cilat konsiderohen si lagjet më të varfra, lagja 18, ku kam shkuar në mëngjes, më ka të mëruar sepse gjithë biznesi vogël ishte mbyllur. Po të shkoni dhe ju nesër, për të vërtetuar të po që po themun, të gjithë qepenat e dyqaneve ishin të mbyllura. Po kam mërë në gjithë biznesin e vogël të lagjeve 1, 2, 3, po thuaj se në të gjitha kam trokitur, ku shitet buk, ku shitet dyqanet e vogla. Të gjithë më ka të reguar listat, të gjithë më kanë të reguar fletore, të gjithë më kanë thënë që fuqia blerëse është me ullët se kur. Listat të tëra që dhe në ato lagje, që dikur kanë qenë ajtë pasura, njerës blenë bukën me listë, sepse mendoj që programi ekonomik dhe tani ku shof debatet e dy forcave që kanë drejtuar Shqipërinë, bjen dakord me këto që po themi ne, sepse akuzon njëra tjetën për këtë varfëri dhe papunësi shumë të madhe. Në Korçë, kjo është ullur këmbëkryq. Gjithashtu, ju mendoni se, ose dikush më të më thotë që në Korçë janë bërë apo jo investime. Tonin janë bërë investime në Korçë. Po në Korçë është menduar vetëm për bulevardin kryesor të qytetit. Nga pazari vjetër, deri ke parku Rinia, dikur dhe unë vija, bëja një fotografi në pazarën e vjetër, dikur vinë turistë lokal, apo edhe turistë në vëndet jashtë Shqipërisë, bëjnë fotografi dhe kaqë. Është investuar në atë pazarë. Disa, ndoshta, miliona euro. A i pazar kishte nevojë të pastrohej. Dhe mua do të mbështesja çdo iniciativë dhe çdo projekt që do ta kthente atë pazar vërtet në një qendër të rëndësishme, jo vetëm turistike, po dhe një qendër të rëndësishme të zhvillimit social dhe ekonomik të qytetit. A i është pastruar, është regulluar, janë shkelu me këmbë interesat e 150 bizneseve që kanë punuar atje, janë transferuar në diku në periferi të qytetit dhe shesin në kushte ashmaset vështira, ku në bizneset e tyre nuk kënë më njeri, sepse kanë pasur fatin t'i vizitoj. Atë janë apur disa kafene, njëra me një emër kooperativisti, ku si pas atyre që më thonë, njerëzve të thjeshtë korçar, shpresoj të jetë legjendë urbane, në ato kafene vend në pinë kafe vetëm në punësit e qytetit, asnjë nga banorët e tjerë të qytetit nuk pinë kafe atje, do thotë që ai pazar nuk është në funksionin e tij. Pazar do thotë allish verish, që atje ai të zjej, atje të vënë njerëzit të blenë, do të thonë të bëhet vërtet pazar që të ndikojë në zhvillimin ekonomik të qytetit. Ai pazar i zbukuruar nuk ka realizuar një nga qëllimet kryesore të tij, funksionin ekonomik. Se mendoj që para se të hyej rikonstruksionit, duhej patjetër që të ishte bërë edhe projekti i efektit social dhe ekonomik të asaj qendre. Nuk është bërë, ose ndoshta është bërë dhe s'ka dhënë efektet e veta, unë po të them që efekte kam gjetur në qytet. Nuk është mendimi im thjesht, po e them si politikane sot, e them si intelektuale, e kam dëgjuar nga kolegë të mi, nga bashkëmoshatarë që janë
që jam profesionist shumë të zotë në qytetin e Korçës, kam lexuar bashkëmoshatarët e mi që janë arkitekt shumë të mirë dhe jashtë Shqipërisë, të cilët e kritikojnë atë institucion sot, sepse vërtet ai nuk ka realizuar filozofin kryesore. Pra, nuk ka asnjë efekt në funksionimin social dhe ekonomik. Toni kam kritikuar ashpër investimet në qendrën në pedonalin e qytetit. Po të kam parë edhe një deklaratë për shtyp, cilin ke pas për para ish bibliotekës. Po, kur unë jam rritur në qytetin e Korçës, në Korçë ka pasur dy pjaca të bukura, që ndoshta tani me emancipimin urbanistik të qytetit, ato mund të riparoheshin, mund të rregulloheshin. Unë do të kisha dëshirë, kam një pjesë e madhe e korçarve, e intelektuarve me cilën kam pasur fatin të bisedoj, e kanë këtë dëshirë, që Korça ishte mirë t'i ruante dy pjacat e veta. Pra pjacën e Bankës ka qenë një shesh shumë i bukur, mund të rregulloj, i cili përsëri mund të ishte një shesh shumë i rëndësishëm për aktivitete sociale, ekonomike të qytetit. Ashtu si kundër ka qenë dhe pjaca Obori kur sot katedralja. Unë jam rritur në pallatin e Mapos. Dhe më vjen shumë mirë që pallati i Mapos nga pjesa fasada është rregulluar. Po kur vjete nga mbrapa, sepse kam vazhdoj të kem shpinë mas atje, nga mbrapa nuk është vënë dorë dhe ai të më mëzet të qartë kur e shoh pallatin tim nga mbrapa, sepse është rregulluar vetëm fasada përpara. Mund ta bëni mbrapa vetë, profesor? Nuk të dëgjova Tonin? Mund ta bëjnë edhe banorët vetë. Absolutisht po. Absolutisht banorët duhen mbështetur. Jam shumë dakord tash është i privatizuar, po meqense bashkia rregulloi pjesën përpara, ndoshta duhet të kishte rregulluar dhe pjesën brapa. Jo ndoshta, po do të ishte shumë mirë, sepse ai pallat ndoshta do shkojë drejt degradimit nëse nuk rregullohet fasada mbrapa. Po në fakt nuk është qëllimi im kryesor e fillova me pallatin meqense jam mbritur. Atje fasada mbrapa e pallatit. Në fakt ndjej keqardhje sidomos për bibliotekën e qytetit, e kam thënë, do ta thosha edhe si intelektuale, kam ndjerë shqetësim që kur erdha në Korçë si historiane për të marrë pjesë në aktivitetin kushtuar 100 vjetorit të Republikës së Korçës. Që atje dëgjova se pas që ishte rrethuar biblioteka, dhe dëgjova që biblioteka do të kthehet në bashki City Hall-i, zyrat e shërbimit të bashkisë. Në fakt, më falë, takova një grup intelektualës që ishin pjesë e festës dhe të gjithë më shprehën shqetësim. Më shprehën shqetësim edhe për mos reagimi sa duhet të shoqërisë civile në qytet, edhe të opozitës. Unë mendoj që ndoshta opozita, aty kur ka pasur mundësi e ka thënë fjalën e vetë, po unë do vazhdoj të jem kritizere e fuqishme e kësaj qështje, se mendoj që biblioteka nuk duhet të prekej. Toni, kur unë jam rritur në Korçë shumë e vogël, jam rritur në një familje të besimit ortodoks. Jam martuar me një burr musliman, ndoshta djali im ndjet më afër protestant, sepse ka kohë, kështu që ne jemi një familje ku toleranca fetare është shumë prezente. Pjesë e kësaj vlere të madhe të shqiptarve. Por fillova me këtë për të dalë ke kisha e Shëngjergjit. Unë shumë e vogël yja dhe dilja ndoshta dhe fshehur komshinve me gjyshen time përdore në kishën e Shëngjergjit, para se të prishej, sepse deri në 68-ën familjet korçare ynin. Ka qenë një kishë shumë e bukur. Ka qenë ikona e kishave shqiptare si trashëgimi bizantine. Ka qenë vërtet një nga institucionet e trashëgimisë bizantine, shqiptare, ndoshta dhe ballkanike. Dhe donin, unë kam ne fëmijët që ishim ke Mapoja, që ndronim atje kur prishej. Më beson sepse punonin fandroma që nga mëngjesi 24 orë dhe nuk e prishtin dot atë kishë. Nuk rrëzonin dot kullat asaj kishe. Për shkak të ndërtimit saj. Për shkak të një ndërtimi shumë solid. Kështu që unë e kam ndier dhimbjen, bles më kujtohet gjyshen time, maman time me dhimbje të madhe dëgjonin fandromat që prisin kishën. Por nga shtëpi e Zotit, komunizmi e ktheu në shtëpi të librit. Por kam qenë një nga frekuentuset shumë të rregullta të asaj biblioteke. Duke qenë studente shumë të mira, besoj se po të jetë në arkivat asaj biblioteke, kartela ime duhet të jetë nga kartelat më të mbushura, sepse atëre nuk mund të ndroje librat çdo ditë. Dhe më duhe lezoja, me ziprisja ditën tjetër që të qoj librin të menja. Kështu që me Klarën, me Teftën,
kam shumë respekt për ato gra që më kanë shërbyer dhe kisha shumë nostalgji. Biles edhe kur punoja për diplomë dhe për dizertacionin, sa disa kohë jam marrë me historinë e diasporës shqiptare të Amerikës dhe shumë lidhje të gazetës Diellit dhe të gazetës Albania, dy gazeta shumë të rëndësishme të diasporës të Amerikës, nuk i gjeja në bibliotekën kombëtare, vija në Korçë. Që i gjeja. Kështu që antikuaret asaj biblioteke, dhuratat që elita politike viteve 30 që ishte aq emancipuar, ja kishin bërë asaj biblioteke, më kanë thënë qytetarë të Korçës që janë transportuar në mënyrë jo komode nga biblioteka, edhe në mes të shiut, janë edhur si kur t'jenë thas me patate dhe jo thas libra. Nuk i kam parë, nuk jam vëzhguse okulare, por qytetarët e Korçës me janë ankuar, e kanë shprehur, jo me janë ankuar, por kanë shprehur këtë shqetësim ke unë. Dhe unë tani, si politikane, po dhe si intelektuale, e gre realisht me forcë zërin. Kurse si nuk duhej prishur, ajo duhej riparuar, sepse ishte vjetruar sigurisht, por duke duhej mbetur ikona e qytetit, shtëpia e librit, shtëpia e kryetarit është kaq e bukur këtu ku është, është prishur dhe pallati i kulturës, që në fakt, sepse abuzohet me idenë që po kalojmë një identitet, sa ti ka qenë, kush sot pallati i kulturës, ka qenë dikur në vite 30, me gjurë në asaj kohë beledia e qytetit, do të thotë bashkia e qytetit. Ka qenë një teritor që si pas ledzimeve dhe bisedave që kam bërë me arkitekte e qytetit, një teritor që ka takuar Shëngjegjit, po kisha e Shëngjegjit ja ka dhënë durar qytetarve të Korçës për të ndërtuar po në qëndër të qytetit, bashkinë e qytetit, si traditet të gjitha qyteteve të emancipuara. Kështu që Pallati i Kulturës ishte aq i vogël për të kthyer në bashki, por bashkia është në mes të qytetit këtu ku është, është një strukturë solide shumë e bukur dhe unë e quaj një nga aventurat pak jo të dura që të kthesh shtëpinë e librit në shtëpi kryetari, prandaj e kam kritikuar. U zgjatën pak profesore këtu. Po, dua të kritikoj pak dhe këtë strukturën që është ndërtuar në krah të kishës ortodokse, është prishur krejt pjaca e qytetit dhe diçfarë ndodhonin. Aty kaloj çdo natë, sepse është një rrugë që bëjmë më këmb, kaloj në zyrat elektorale të Partisë Demokratike për shkak të mbledhjeve të shtabit në Nortevona. Gjej qytetar atje, që i njoh dhe nuk i njoh, dhe më thon, kur do të fitoni për të shkatruar këtë strukturë që po na e dëmton kaj shumë pamjen e qytetit, pjacën e qytetit dhe nuk e di çmendje njerëzore dhe çfarë arkitekt e shpiku atë strukturë që na prishi qytetin. Ju shkoni në mendje për ta prishur atë, nëse nëse partia do të jetë apo. Un jam politikane, nuk as ndërtoj dhe as prish. Atëherë, në qësë u zgjatëm shumë këtu, paktën edhe që pejtojmë për të përfituar edhe në kohë, për të arru tek programin në mënyrë të përmledhur. Cile është programin i Partisë Demokratike? Unë do të flasë për programin makro, programin Partisë Demokratike për gjithë Shqiprinë dhe që me ndonë Partia Demokratike dhe politikanët e Partisë Demokratike në Korçë për Korçën. Sigurisht që edhe të lidhëm e Korçë, sigurisht pa. Në qëtë qarkun më tepër? Po, të falenderoj për të gjithë qarkun. Programi Partisë Demokratike është një program i realizushëm, është artuar, më vjen mirë të them këtë, është i realizuar nga ekonomistë të Partisë Merkelit, në bashkëpunim me ekonomisë shumë të mirë shqiptarë që njohin realitetin shqiptarë. Është thjeshtësisht i perceptushëm dhe nga qytetarët. Dhe këta e kam bënë në dukje në të gjitha takimet që kam bërë, si me nënat e Korçës, ashtu dhe me të rinjtët korçarë. Motoja është ekonomi e fort për një të ardhme të mirë nesër. Ekonomi e fort sepse programi ekonomik i rilindjes ka dështuar. Kështu që Partia Demokratike në fokus ka në ratë të parë zhvillim ekonomik të vëndit, zhvillim ekonomik në qytetet e mëdha duke u fokusuar në ndërtimin e strukturave të rëndësishme ekonomike të qyteteve, por edhe në zhvillimin agrar me mbështetjet individuale të fermerve. Shofë sot kam dëgjuar në Facebook një debat të madh midis kandidatëve për deputet Parti Socialiste dhe LSI-së pikërisht për këtë gjë. Do më thënë, ka 4 vjetë, unë e kam djerë, sepse i kam mërën fshatrave të Korçës, të Pogradecit, Vërdal, kam takuar shumë fermer, dhe ata ankohen që gjatë këtyre 4 vjetëve nuk kanë marë asnjë grant privat. Dhe fshati është në gjendjen më të keqe ekonomike. Tani më kupton, më kanë thënë fshatarët, nga punë dhënës janë kthyer në punë kërkues. E di ç'do të thotë të kthehen dhe të rinjtë e fshatit në punë
kërkues, do thotë që papunësia të arri për masa të frikshme. Pikërisht se fshati fermeri. Kështu që Partia Demokratike. Atë çfarë është parashikuar në programin e Partisë Zonore, qoftë për papunësinë apo varfrinë? Të mbështeten fermerët me grande individuale, jo duke i dhënë grande 3-4 vetave të cilat nuk i shërbyen fermerëve. Duke marrë grande individuale, ata do kenë mundësi të zhvillojnë bizneset e tyre. Korça ka një tokë shumë të mirë dhe në gjithë Shqipërinë dhe prodhimet e tyre të shiten në treg, jo vetëm në treg, po dhe në agrobiznesin që unë mendoj që mund të zhvillohet shumë mirë në Korçë. Korça mund të kthehet në një nga qendrat më të rëndësishme të turizmit agrar, të turizmit urban, të turizmit historik, të turizmit malor, të turizmit liçenor, qarku i Korçës e kemi liçenin lumor, pse jo, ka shëmbuj shumë të rëndësishëm në Italim qinje, ka në Greqi, ku qendrat të tila si Korça janë kthyer në qendrat të rëndësishme turistike, që të mos e kthejmë në një qendër industriale ku të ndotim ambientin. Dhe si mund të kthejmë në një qendër aktive, profesor? Absolutisht, i kemi shumë mundësit të kryojmë struktura të vogla dhe të mda turistike. Por kjo kërkon dhe unë do mbështes që Korça të apin më shumë shkolla profesionale në mënyrë që të rinë të korçar të mësojnë në profesionet që ka nevoj turizmi. Dhe Korça mund të kthehet në një atraksion turistik jo vetëm i turizmit të brendshëm, po dhe i turizmit ballkanik, se Korçën e duan të gjithë. Korça ka një histori, ka Voskopojën, ka fshatra që duan, ka një liçen të mrekullueshëm, ka pyje të mrekullueshme, Leskoviku, Kolonja dhe gjithë kjo mund të, domethënë, ndoshta do ta teproja po të kthe, po ta thesha që mund të kthehet nëse një Toskan shqiptare. Pse mos kthehet? Ka një kulinari të mrekullueshme. Ka punëtor të mrekullueshëm, ka një tokë që jep prodhime të mrekullueshme, të cilat po të mbështeten nga shteti, po dhe nga biznesi, ne mund të bëjmë një Korçë nesër të dashur për korçarët, të dashur për shqiptarët, të dashur për ballkanikasit, pse jo dhe për europianët. Kur thotë të mbështetet nga shteti? Sigurisht, me subvencione, ka shumë subvencione që mendoj që kanë kaluar në drejtime jo frytëdhënëse, si që janë subvencionet që janë dhënë në shëndetësi, të cilat kanë qenë gjigande, cilat në qoftë se do të ishin dhënë për zhvillimin ekonomik, jo vetëm Korçës, po dhe të Shqipërisë, ne nuk do të kishim sot këtë Korçë kaq të varfër dhe këtë Shqipëri kaq të varfër. Ka fonde e dyta, duke ulur të vëshën, dhe duke kaluar në taksën e 6, 9%, mendoj që dhe biznesi do të ketë fonde të lira për të reinvestuar në mënyrë që të rrisë vende të reja pune për të rinë të korçar dhe për të rinë të shqiptar. Do mbështesim fuqishëm shkollat publike dhe po them edhe shkolla profesionale në qytetin e Korçës. Unë do të jem një nga mbrojtësit shumë të fuqishme të Universitetit të Korçës, sepse ligji i ri arsimit të lartë dhe nga pikat e programit, sigurisht që ka nevojë të rishikohet. Nuk do të jem nga ato politikane absolutisht, e them kudo, do them parlament, që kur të jem unë deputetën 2017-ën, gjithçka fillon nga zero, jo tani. Sepse unë kam punuar vlezrit, motrat, kam punuar të gjithë shqiptarët. Ne do ta ndërtojmë Shqipërinë atje ku na e kanë lënë. Do riparojmë atje ku është bërë keq, do ecim përpara për ta prosperuar vendin. Dhe sigurisht që kam qenë kritizere e fuqishme ligjit të arsimit të lartë, që nga pikat e programit, se mendoj që ka dëmtuar universitetin publik. Për të forcuar atë privat, keni mendimin apo? Ligji i ri arsimi, ligji me cilën e punojmë, ka dëmtuar arsimin publik dhe ndoshta ka mbështetur arsimin privat. Unë do mbështes arsimin publik, arsimi privat është komplementar për arsimin publik, sigurisht që mbështetja ime do të jetë për të gjithë të rinjtë që mbështesin si arsimin publik, ashtu dhe arsimin privat. Por, fokusi i qeverisë do të jetë arsimi publik, sepse fondet e qeverisë shkojnë në universitetin publik, i cili do të ketë vëmendjen time shumë të madhe. Universiteti Korçës, si qendra kryesore emancipuese, si qendra kryesore e zhvillimit të qytetit, po dhe e elitës së qytetit, do të jetë absolutisht në vëmendjen time. Në programin e Partisë Demokratike, 10.000 studentët, të cilët nuk din të integrohen dhe nuk janë integruar në vendin e punës, që do të mbarojnë në rishtazi, do të mbështesen me stash, me rrok, në mënyrë që pasaj ata të integrohen më mirë në vendet e tyre të punës, si pas diplomës. Do të mbështesen fuqishëm edhe arsimi fillor dhe i mesëm dhe nëndjeqar publik, dhe si pas programit, do të kenë
do të kenë një vakt ushqimi falas, do të zgjatet orët e punës në mënyrë që t'i lënë mundësi nënave korçare dhe shqiptare që të punojnë më shumë për të siguruara më shumë të ardhura për familjet e tyre. Ndima sociale do të jetë shumë e madhe. Ka forma bota sa të duash tonin. Po të marr variantin gjerman. Në Gjermani është një fond që quhet fondi universal, sepse bota ka eksperienca para nesh dhe fakti që ka krijuar fondet sociale, ka krijuar fondet sociale sepse nëse nuk do t'i krijonte, shkaktohen lagjet e varfra kthehen në bomba sociale. Kam pasur fatin të jem vizitore, dhe po të përdor terminologjin international visitor në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe kam pasur fatin të takoj dhe disa kryetar bashkie. Dhe kam biseduar për New Yorkun me shumë pedagog të Universitetit të Columbia-s, që pata fatin ta vizitoj, sepse metroja e New Yorkut është një metro që ka nevojë të riparohet, dhe tani po bëhet gati të riparohet. Kam parë dhe minë në metronë e New Yorku dhe nuk i njej, sepse ka shumë shqiptarë që kam vizituar New Yorkun. Dhe kam thënë që, sepse metronë e New Yorku të një metro të para të vjetra dhe ka nevojë të rinovohet. Dhe kam thënë atyre kolegëve që, ore, si me ndonë kryetari bashkisë, ku do rinovohet metroja? Tho do rinovohet metroja pasit kemi zgjidhur problemet e lagjeve të varfra të New Yorkut. Sepse shumë para të fondit universal shkojnë për këto lagje, cilat marrin një fond në minimumin jetik për të jetuar në kushte, jo në kushtet e rrogave dhe të punësimit, sepse por të minimumit jetik, sepse ato lagje pasaj kthehen në bomba të rëndësishme që shkaktojnë tërmet në qytet. Dhe duke marrë një fond të minimumit jetik, i krijon dy mundësi, të trokas për të gjetur punë nesër që të jetoj më mirë, po ndërkohë nuk jeton në kushtet e një varfërie ekstreme që nesër pastaj detyron atë të vjedh apo të shkaktoj probleme në qytet. Dhe Partia Demokratike këtë kanë në fokus, që fondi dhe mbështetja sociale do të jetë e tillë që në Korçë dhe në Shqipëri të mos kemi të rinj që t'i kthehen pasaj drogës, t'i kthehen vjedhjeve të vogla për mbjetes. Jo, që dhe ato familja e të varfra të jetojnë në një minimum të caktuar jetik. Zonja Duka, Zoti Peleshi, duket të gjithë tyre kritikave që vinë kryesisht nga Partia Demokratike përsa i përket investimeve në qytetin e Korçës i përgjigjet kështu. I lutëm regjis, kalojmë tek inserti i dytë dhe rikthehemi përsëri në studio me kandidatën e Partisë Demokratike, profesore doktore Valentina Dukën. Dashuria për Korçën është shumë më e fortë se çdo motiv tjetër. Kështu që në këtë fushat, këtu në Korçë, në qytetin e Korçës, ne nuk i kërkojmë votat vetëm socialistëve. Sepse besoj që në vite nuk është punuar vetëm për socialistët. Mua më vjen keq kur takoj ndonjë fanatik të partive të tjera, partisë demokratike, që tenton të shikojë me syze të errëta punët e këtij qyteti, se i duke si kur ka detyrë partie që të mos i pëlqej, të mos pëlqej parkun, pedonalen e të tjera. Kjo është e gabuar dhe ne duhet të ndihmojmë këta njerëz që të hedhin një hap tjetër, të dalin nga rrethi i politikës dhe me hapin e tyre të në rrethin e qytetarisë. Zonja Duka, kështu është shprehur Peleshi. Ke një koment? Sigurisht, unë kam bërë një fushatë shumë qytetare, e dua Korçën sa Peleshi, ndoshta dhe më shumë se ndoshta si Peleshi, e dua Korçën sa që duan të gjithë korçarët që kanë në këto kritika kajtë hashpra nda investimeve që janë bërë. Po nuk do ndryshimet? Në qytetin e Korçë. Sigurisht që duan ndryshimet. Sigurisht që më bështet, nuk kam ndonjë objekcion të madhë për parkun. Jo vetëm që zdo kem, po nesë mund të ambështesë ndryshimet që po bëhem për teatrin, po po të them që një politikan që do qytetin mendon për investime urbane, po mendon shumë dhe për investime për të luftuar varfërinë dhe papunësinë në qytet. Qofse një treta e këtyre investimeve do kishin kaluar për të mbështetur familjet e varfra, qytetin sot do ishte më pak i varfër, do kishte më pak papunësi, do të kishte më dashuri të rinjve për të jetuar në qytet dhe
jo për ta lënë në qytetin, ndoshta dhe qendra e qytetit do të ishte, po të ishte konsultuar me grupet e interesit, mund të ishte më funksionale dhe më e bukur se ç'sot. I lutem regjis pak moment reklam dhe rikthehemi përsëri në studio. Dua që fëmijët e mi të lumtur, të drejtë dhe punëtor. Dua që fëmijët e mi të rritë me respekt ndaj familjes. Dua që fëmijët e mi të jenë krenar për punën time. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Abi, një bank, një familje. Kur bëhet fjalë për shëndetin, në mendje më vjen vetëm një emër. Klinika Mjekësore Kristi, e vetmja e certifikuar me ISO 9001-2008. Analiza laboratorike, biokimike, hormonale, bakteriologjike dhe imunologjike. Klinik stomatologjie, kardiologji, endokrinologji, gastroenterologji, fibroskopi dhe kolonoskopi, neurologji, reumatologji, onkologji, ORL, ginekologji, alergologji, pediatri, ortopedi, imazhëri, ekoskaner dhe grafi për të gjithë trupin, urologji, okulistik, vizita, lente, xhama dhe syze të gjitha llojeve, nga markat më të njohura në treg. Farmaci, medikamente cilësore dhe mati të tensionit falas për pacientit. Klinika Kristi 2, tani edhe në Pogradec. Apliko tani për kartën e pacientit dhe përfito nga ofertat. Klinika Kristi, gjithmonë pran jush. Dua që fëmijët e mi të lumtur, të drejtë dhe punëtor. Dua që fëmijët e mi të rritë me respekt ndaj familjes. Dua që fëmijët e mi të jenë krenar për punën time. Unë punoj në Abibank. Unë punoj në Abibank. Abi, një bank, një familje. Jemi rikthyer përsëri pra në studio dhe jemi në emisionin Zgjedhje 2017 dhe jemi në studio së bashku me kryesuesen e listës Partisë Demokratike Valentina Dukën. Ndërkohë lutem regjis, mbetemi tek inserti i tretë për të diskutuar edhe njëherë tjetër atë çfarë ka thënë pra kryesuesi i listës Lëvizje Socialiste për Integrim me profesor doktor Edmond Paneriti. Lëvizja Socialiste për Integrim ka programin më realist, më ambicioz për zhvillimin e ekonomisë, për zhvillimin e bujqësisë, për zhvillimin e arsimit, për ndihmë, për përkraje të shtresave në nevojë dhe ne jemi e kuqja e vërtet e cila tashmë ndodhet përballë koalicionit blu-mavi. Ndodhet përballë koalicionit të koncesionëve dhe të koncesionarëve, koalicionit të kartelit, koalicionit të tepsisë dhe timonit. Kështu është shprehur Paneriti. Paneriti ka qenë pjesë e qeverisjes dhe mendoj që çdo vendim që është marrë, teorikisht duhet të jetë marrë në qeveri. Dhe Paneriti është përgjegjës për çdo hap të dëmshëm që qeveria e rilindjes ka marrë, dash për koncesione, dash për mosnim të bujqësisë, kështu që është po aq fajtor sa kryeministri i Shqipërisë, sa qeveria shqiptare. Zonja Duka, a keni koment edhe për marrëveshjen e Ramës me Bashën? Është një marrëveshje që mendoj që zgjidhi një çështje shumë të rëndësishme, futjen e Partisë Demokratike në zgjedhje, sepse nëse Partia Demokratike nuk do të ishte në zgjedhje, nuk do të kishte zgjedhje pa opozitë.
ndryshimi i disa ministrave, unë mendoj që ishte shumë i rëndësishëm, sepse do të kishim shumë vështirësi të fushatonim, sepse po them tonin duke bërë fushat në Korç, do të dua të them se edhe demokracia nuk funksionon si duhet. Dhe më vjen keq që kjo nuk funksionon në qytetin e Korçës. E di çfarë ndodh tonin. Qose një pedagog e universiteti, që ka vendosur të futet politikës, që është e para në listën e kandidatëve të opozitës, kërkon të bëjë një event. Mësuset e shkollave sigurisht që nuk lejojnë, po jashtë orari zyrtar mund të vinë. Kam takuar qindra dhjetra i studenteve të mia që janë mësuese në shkollat e Korçës dhe që kanë frikë të marrin pjesë në tubime publike me kandidatë të opozitës. Edhe jashtë orarit punës? Absolutisht, sepse e di çfarë ndodh këne. Ndodh që drejtoreshat politike i pushojnë nga puna. Ndodh që drejtoreshat politike marrin penën, kritikojnë kandidatët e opozitës. Po të trokas, kjo është reale, këte kam kapur me donë gjatë fushatës sime, po të tendoj të trokas të ndo një shtëpi. Po në përgjithësi shoqërohem nga mbështetës të partisë demokratike, nga antarë të strukturave, për të cilët ruaj një respekt të madhë, sepse antarë të strukturave janë realisht strategët e vegjil të partive në terenë. Dhe sa bëjmë gati të trokas, se vërtet kam bërë një fushat duke trokitur në çfarë do lloj shtëpie, duke pa dallim absolutisht, dhe më kanë pritur shumë nënat, po të them, pensionistet, të cilat e kanë perceptuar dhe kanë pritur shumë mirë një nga pikat e programit tonë për rritjen e pensionit për të vajtur 250 mijë lekë të vjetra. Dhe më thonë që mos trokit këtu, sepse këta kanë një të punësuar. Dhe këta që kanë nga një të punësuar në shtet, dhe fatkeqësisht shteti vazhdon edhe pas 27 vjet demokraci të jetë punëdhënësi kryesor në Korçë dhe në gjithë Shqipërinë, dhe po të kenë një të punësuar në shtet, kanë frikë të dalin takojnë njerëzit opozitës se mund të pushohen. Kjo ka ndodhur në këto 27 vjet. Absolutisht jam kritizere për të gjithë qeverisjen, sepse ashtu tani që pas 27 vjet demokraci, ne deputetët e opozitës, unë një pedagoge e Universitetit të Tiranës, të kenë frikë të takojmë me i studentët e mi se janë mësues të shkollave në Korçë. Kështu që kjo është reale. Duke qenë te kjo frikë, unë kam diskutuar edhe me kolegët e mi, na erdhi një lajm, nuk e di se sa është i konfirmuar, ju mund ta konfirmoni, keni patur një takim me një grup pedagogësh të Universitetit Fan Silian Noli. Pa praninë e medias. Ka qenë kërkesë vetë pedagogëve që të mos ketë media të pranishme, e nëse po, kjo ka ndodhur për shkak të frikës së tyre. Apo ka patur arsye të tjera? Me thënë të drejtën, se nuk mbuloj unë si kandidate pjesëmarrjen apo jo të medias. E qartë, por? Por. Një grup pedagogësh që morën inisiativën për organizimin e këtij aktiviteti ftuan të gjithë pedagogët. Dhe gjithë pedagogët dhe në Universitetin e Korçës, si në fakultetin tim, si në Universitetin e Tiranës, ka pedagogë me bindje politike të ndryshme. Dhe shuqyr që erdi kjo ditë, kjo është demokracia. Absolutisht prezent ishte dhe rektori universitetit, që është i miku im, s'ka lidhje. Unë jam sot politikane, unë jam historiane, jam akademike, sot politikane nëse do të kthehem prapë në fakultet. Nuk kanë arsye bindje politike që ka njëri apo tjetri pedagog. Absolutisht. Atë pse ishte kjo frikë? Po, nuk ishte çështje. Unë mendoj që sigurisht nuk erdhën të gjithë pedagogët. Nuk erdhën të gjithë pedagogët, jam e bindur nga frika se mund të kishte media. Jam e bindur që atje mund të mos kene ardhur dhe pedagogë që mund të mendojnë politikisht si mua. Pikërisht, jo se ndoshta pushteti vendor mund të merrte ndonjë vendim. Pa është kjo frika që gruaja vet mund të jetë punësuar diku mësuese, gruaja vet diku edukatore dhe nga frika se ndodh kjo në Shqipëri jo vetëm në Korçë, ndodh kudo, kjo frika ndoshta të dilte nga në media se mos gruaja e tij të pushojë nga puna. Kjo gjë ju ka ndodhur por tani. Në fakt takimi me kolegët e mi të Universitetit të Korçës ishte edhe një takim politik sigurisht, po ishte edhe një takim kolegësh për të ndarë me ta të gjithë problematikat që unë shoh në qytetin e Korçës,
dikush mund të mbështeste, dikush mund të më kritikonte. Problematika që unë shoh në të gjithë qarkun e Korçës dhe sidomos diskutimin më të gjatë me ta e morën problematikat që ka sjell gjatë implementimit të tij ligji i ri arsimit të lartë. A keni patur raste të tjera kur ose më sakt njerëz të shtypit pranë degës partisë demokratike ju kanë bërë me dije se ky takim do bëhet pa praninë e medjave për shkak të frikës? Jo Tonin, po të them që kam një respekt të madh me median. Nuk e kisha këtu më tepër për pak persona që ju takoni, a e kanë frikë median për shkak të këtyre arsyeve që tha që pak më lart? Ndoshta gjatë takimeve, gjatë fushatës që unë bëj në teren. Njerëzit që unë takoj, pjesa më e madhe s'kan qeftë janë pjesa e medias. Ndoshta sepse s'kan qeftë të duken në media, ndoshta se biznesi i vogël mund të ketë frikë ndonjëri nga biznesi i vogël se mund t'i veje ndonjë nga këta nën punësit etatimeve që ankohen, se jo vetëm shkojnë për të marrë taksave, po sillen në mënyrë brutale me ta. Biznesi i vogël është në një situatë shumë të frikshme. Po dhe njerëz që s'kan dalë ndonjëri në media. Po tonim po them që mediat më kanë ndjekur dhe mediat e Korçës i përgëzoj sepse përkundrazi më kanë telefonuar Partinë Demokratike, ku i kemi aktivitetet për t'i pasqyruar. Kam respektin më të madh për mediat e Korçës gjatë gjithë fushatës. Në përgjithësi, si po shkon fushata? Tonin, fushata ka qenë shumë qytetare. Unë ashtu si kundër thash, po flas tani për fushatën të paktën, jemi dhe në javën, kemi dhe një javë. Nga eksperienca e fushatave, thuhet që java e fundit në përgjithësi karikojnë më shumë motorët e partive. Është bërë shumë qytetare, unë kam qenë e lirë të shpreh mendimet e mia në çdo ambient publik, unë dhe kandidatët e tjerë. Deri tani nuk kam asnjë ankesë nga gjithë ekipi i Partisë Demokratike me pjashtim të një incidenti të vogël që ka ndodhur zotit Karamelo. Në një fshat që ndoshta po shumë i vogël, shumë i izoluar, Korça qytetare. Un kam qenë e lirë të them mendimet e mia në çdo tubim që kam pasur në lagje. Jam pritur në familjet korçare, edhe ato që s'mendojnë si un. Me shumë kënaqësi më kanë dëgjuar, dikush më ka thënë do mendojmë, dikush më ka thënë që shqyrë që erdhe kam parë në sytë e tyre kërkesën për ndryshim. Tonin Korça do ketë surpriza. Korça mendoj se do tjetë blu. Atëherë, unë këthejmë dhe njërë të kjo pjesa e fushatës qytetare korçare, që në fakt në Korçë kështu shvidohen fushatat, edhe fushatat pra që kanë bëjnë me zgjedhjet parlamentare, por edhe ato lokale. Kjo vjen, profesore, për shkak sepse në krye të listës është një doktor profesore si Valentina Duke për Partinë Demokratike, nga ana tjetër tek Televizia Socialiste për Integrim është një tjetër akademik siç është Edmond Paneriti, për të ardhur tek një tjetër që vjen nga bota akademike siç është Sonila Boçi Pepivani dhe nga krahu tjetër një djalë shumë qytetar siç është Niko Peleshi. Për këtë arsye është edhe kjo fushatë kaq qytetare në qarkun e Korçës? Unë mendoj që fushata është kaq qytetare se janë korçarët shumë qytetarë. Absolutisht është një nga qytetet që rezaton qytetarinë. E di që më ka ndodhur para se të vija këtu, po sill një shembull nga takimi im me një nëmpunëse të OSBE-s, sepse do bëjmë një shkollë verore në fakultet. Dhe kur erdhi më takoi më tha, zonja Duka, nga jeni? Jam nga Korça. Ua tha, ti je shumë krenare. Është nga qytetet me të emancipuara të Shqipërisë. Vetëm kam një kritik për korçarët, që kanë punuar pak që këtë emancipim ta prapin në gjithë Shqipërinë. Kështu që po them, ne jemi në një ambient shumë qytetar, por dhe kur në politikë ka hyrë po element civil, siç është Sonila, siç është ministri i bujqësisë që vjen nga bota akademike dhe Partia Socialiste ka njerëz civil brenda, un jam akademike, mendoj që edhe kjo i ka dhënë një dimension të ri fushatës. Por rolin kryesor e kanë qytetarët. Në fakt un edhe duke ndjekur pra fushatën e të gjitha forcave politike, vej re edhe në gjuhën tuaj politike, edhe në gjuhën e zotit Peleshi, edhe në gjuhën e zonjës Boçi, edhe në gjuhën e zotit Panariti, pra një gjuhë shumë civile, shumë qytetare. Ndaj pyeta, a ka një farë përqinje të paktën kjo gjuhë kaq shumë qytetare dhe civile në këtë fushatë kaq të qetë të qarkut të Korçës? Po, sigurisht që po të vinte
Në qofse në krye të listës do vinte ndonjë njeri, në qofse do flasim me gjunë e vjetër, që takonte me ngarkesë politike ose që mund të takonte botës së krimit, mund të ishte edhe më e tensionuar. Po më vjen shumë mirë që në qarkun e Korçës ka kandidat kaq civil që vin nga bota akademike. Profesore, vim tek inserti i katërt. Për të dëgjuar atë çfarë ka thënë vetëm pak ditë më parë presidenti i zgjedhur, kryetari aktual i Kuvendit të Shqipërisë, zoti Ilir Meta, dhe rikthehemi përsëri në studio me Valentina Dukën, pra kandidatën e Partisë Demokratike që kryeson listën e qarkut të Korçës. Nuk ka shans për Tomin e Xherrit. Edhe socialistët do votojnë për Lezin, edhe demokratët do votojnë për Lezin, si shpresa për demokraci dhe për qeveri transparente dhe përgjeshme. Si mund votojnë demokratët dhe socialistët për dy njerëz, për dy fëmijë të lastuar, që morën dy parti gati dhe i shkatruan, ka strukturat PD-së të PGD-s, ka strukturat Parti Socialiste PGD-s. Jo, Tomi dhe Xherri ishin një dështim i madh për popullin shqiptar dhe për demokracinë shqiptare. Jemi rikthyer në studio. Zonja Duka, ky fjalor? Sigurisht do desha që presidenti i Republikës të ishte një president i ekuilibruar, të mos merrte pjesë në fushata elektorale. Pastaj nëse struktura, se çfarë struktura ka Partia Demokratike, un po them që strukturat e Partisë Demokratike, jo vetëm po gradec, po në çdo fshat janë më këmp, janë më të angazhuara se kur. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, një student i shkëlqyer i Utrechtit, njëri aq i artikuluar, që ka artikuluar me aq mjeshtëri, me aq edukat programin e Partisë Demokratike, që me në mënyrë aq civile po fushaton, nuk e di ç'lidhje ka me Tomin dhe me Xherrin. Un po ju them që Partia Demokratike po bën një fushatë qytetare, elitare, jemi pritur mirë kudo. Shqipëria është e varfër sepse programi ekonomik ka dështuar dhe për këtë dështim mbajnë përgjegjësi kryesore dy drejtuesit e forcave që kanë drejtuar Shqipërinë, si zoti Rama, ashtu dhe zoti Meta. Ata janë kthyer tashi në kritizer të njëri tjetrit, po gjithë kritikat që kanë për njëri tjetrit janë dështime totale të qeverisë pjesë e cilës ata kanë qenë. Partia Demokratike po fushaton si pjesë opozitës, nesër ne do drejtojmë Shqipërinë, nesër Shqipëria do të jetë blu, Basha do të jetë kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë. Në fakt, duke mbetur edhe një herë tjetër mjalt tek zoti Meta. Vetëm pak ditë më parë nga Peshkopia, Basha ka lëshuar sinjalin e qartë për Metën kur tha se ka ikur koha që Meta të ketë një dorë në Ravani dhe një dorë në Baklava. Kjo do thotë sa i nuk do t'jetë pjesë edhe në qose Partia Demokratike fiton zgjedhjet e qeshorit e vitit 2017, nuk do t'ketë koalicion Partia Demokratike me Levizjen Socialiste për Integrim? Këto do t'i vendosi qytetarët shqiptarë. Unë shpresoj që qytetarët shqiptarë të na votojnë në shumisë të mundshme dhe ne ta drejtojmë vetë qeverinë shqiptare që do dalë pas zgjedhjeve të 25 qeshorit. Sonja Duka, ju e preshtoni një koalicion Parti Demokratike, Parti Socialiste? Këtë do t'a vendosin thjesht qytetarët. Koalicionet i vendosin po qytetarët, sepse çdo parti ynë në çdo parti vendos për pozicionin e vetë, do të drejtoj apo do të rinë opozitë si pas numrave që do të ketë pas zgjedhjeve. Të shpresojmë që Partia Demokratike do të ketë shumicën, do të ketë 50+1 të deputetve në parlament dhe të drejtoj e vetë me Shqipërinë. Që të thotë 71 mandate? Unë shpresoj që do të marrim 71 mandate. Atëherë ju e thatë se sa mandate keni dëshirë për të patur në shkallë vendit, po sa mandate kërkoni në qarkun e Korçës për Partinë Demokratike? Sigurisht që mendojmë shumicën. Pse jo, 7. Ne po luftojmë për të marrë shumicën e kandidatëve për deputet të qarkut të Korçës. Korça ka një varfëri të madhe, është qeveri surkeq, jemi pritur mirë kudo, ne do të fitojmë dhe ne dhe nga Korça në përgjithësi fillon fortuna, fillon uragani fitores. Unë kam shumë shpresë si ne do të jemi fitues të qarkun e Korçës. Ju thatë 7 mandate Partia Demokratike, atëherë 4 mandate ku të cilës forcë politike ja kaloni në këtë llogari të tjerë? Atje ku do vendos populli i Korçës. Që do thotë? Që do thotë që do ndajt me disë Parti Socialiste dhe Partisë Lëvizjes Socialiste për integrim. Ishe shumë kënaqësi që ishit me mua sonte. Dhe për mua ishte shumë kënaqësi
dhe shpresojmë që të takohemi më 26 kur ne të fitojmë zgjedhjet në qytetin e Korçës. Atëherë përpara se unë pra ta mbyll këtë emision, pse duhet votoj Partinë Demokratike? Voto Partinë Demokratike se Shqipëria do të jetë nesër më mirë ekonomikisht, më prosperuar dhe me kryeministër Bashën do të shkojë dinjitoze drejt Bashkimit Evropian, atje ku ka dhe shpinë e vetë. Të falenderoj edhe njërë tjetër. Këtu pra kemi përfunduar edhe për sonte emisionin zgjedhjet 2017. Së bashku me mua në studio ishte Valentina Duka, e para e listës kandidatëve të Partisë Demokratike për qarkun e Korçës. Nga unë Tonin Frogu, natën e mirë dhe mirë se që jemi në emisionin e seanës. Nuk është vetëm Bunevardi, La Banga, deri ke pasur i mirë. Jemi vendosur për të dhënë bujqësisë ato që nuk janë dhënë për ligjin. Dashuria për Korçën është shumë më fortë se çdo motiv tjetër.